ضد سفيان الثوري رحمه الله. والذين ينتفي الناس بعلمهم على الحقيقة هم أهل الإخلاص. ضد رالش njerëzit që do të kenë dobi për diturisë të ti, thot janë të vetëmit të sinqertit. Nga se pejgamberi Allahu ta në ka të regu me një hadith, që ai që kërkon dituri dhe nuk ash i sinqert për Allahu, apo e mëson dhe Koranin, bosh lexues i Koranit me këtë kiraetet. Mashallah la kuwata illa billah. Andoshta në ditën e kiametit, je kokë që i briti. Ebu Hurejra radiallahu anhu i ka ra tri herë të fikt kur i ka thonë ja Ebu Hurejra, na tregon një hadith që e kinë dëgju me veshtë tu nga pejgamberi Allahut. Ta po ja tregoj këtë hadith dhe i bi këtë fikt. E pas ta ju qu Ebu Hurejra dhe tha ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai që kërkon dituri dhe mëson dhe dinin Allahut, po a i që lexon Kur'an dhe bëhet hafiz. Për para, u bashkë e hafiz edhe nuk e dishin kur kush se i hafiz. Për shkak se e bashkën hifzin për Allah. Ndërsa sot, runa zot, që jemi afër si e fajtësis me të mëndën. Dhe i bëjmë izmet vetë vetës. Apo i bëjmë izmet shejtonit ja krim punë të ati. E në vend se me mëshe e publikojmë sa kemi mundësi. Thot e borera. Ai që kërkon që e mëson dinin, bon djetar, dhe njoni bon së ledzus i mrekullush. Ditër e kiametit, Allahu azze o gjele pyjtë dhe thot, alë të kam begatu me dituri, ta kam mundësu mu bon hafiz. Shka ki vepru ti me ta. Thot djetari, thot kam vepru, kam tregu, i kam tregu të qërëve. Thot, Allahu i thot, ti kejti ki bon, ama e ki pas për qëllim që të thojnë djetar, hoxha i madhë. Ledzusit Koran e ti thojnë, ti që ka ki vepru? Thot, kam ledzu Koran ditë dhe natë, thot, ki ledzu, ama e ki pas për qëllim që të thojnë njerëzit, s'ka me ti ledzuas. Thot, për nga meri Allahut, mirën këta të dy dhe hedhen me fitirë në zjarë. Bile, bile, me to dhe i zëtë që e nimi. Allah në rritë. Pra dhe të ndërshëm, kanë thonë, shenjat e njeri të sinqert, përshka këse që qërtiti është në zemër. Këta nuk e tim vetëm Allah. Mi për ka shenja. Një ndër shenjat e para, të kërkosh dituri që të atish të vërtetën, e jo të mbrojsh ideologjin të onë. Njoni është me një medheb, natë e ditë lexon dhe mëson që ta përforcon atë mendimin e vetë. Apo, njoni i cili është e psharak, natë e ditë lexon dhe pytë deri të bere me një fetfa që i përshtatët gëzofit dë vetë, e pshit dë vetë, ki nuk është i sinqertë. Ki është njeri e psharak i cili runa zotë e adhuron vetën e ti. Për këtë arsye le të ndërsh. Shenja e parë, atë kërkohet dituria për të mësu, ku është haki dhe vërtet, e jo për të polemizu, apo për të mbrojt ideologjinë.